mbrëma të gjithëve. Sot kemi nisur aktivitetin e përmueshëm të qeverisë në qarkun e Shkodrës për muajin dhjetor. Dhe sa po kemi përfunduar mbledhjen e qeverisë, e cila i hap rrugë një numri projektesh të rëndësishme që synojnë transformimin e mëtejshëm të qytetit si një kryeqendër turistike, por edhe të gjithë qarkut të Shkodrës. Dhe faktikisht kemi aprovuar një dokument drejtimesh për ndërhyrjet prioritare në Shkodrën turistike, që është një orientim i zhvillimit të integruar bërë në bashkëpunim me drejtuesit vendor, duke marrë në konsiderat të gjitha kërkesat dhe ato çka kemi regjistruar gjatë bashkëbisedimit me ta në muajt paraardhës, si dhe dëgjesat e kryera gjatë periudhës pas zgjedhore me qytetarët në gjithë qarkun. Më tutje kemi miratuar vendimin për shpalljen e qendrës historike të Thefit dhe të zonës së mbrojtur për esaj, një zotim i bërë në fushat, i cili lidhet me domosdoshmërinë për të fokusuar më shumë burime financiare për të gjithë atë zonë të mrekullueshme, duke filluar nga rindërtimi i rrugës së Thefit. Bashkëlidhur me këtë vendim, është miratuar edhe rregulloria për mbrojtjen, konservimin dhe administrimin e vlerave historiko-kulturore të qendrës dhe të gjithë asaj zone që vihet në mbrojtje. Po ashtu, në rregulloren e miratuar përcaktohet edhe modaliteti i bashkëpunimit me Bashkinë Shkodër për ruajtjen dhe promovimin sa më të mirë të vlerave turistike, historike dhe kulturore të zonës së Thefit. Një tjetër vendim besoj me rëndësi është ai për miratimin e bursave për nxënësit e shkollës mesme profesionale Peter Maringer këtu në Shkodër, e cila është një shkollë me një reputacion të njohur pozitiv, dhe në total janë 84 bursa që qeveria do t'i akordoj nxënësve të dalluar dhe atyre që vijnë nga familje me vështirësi ekonomike. Mbështetja e kësaj kategorie është në përputhje me programin e qeverisë për nxitjen e arsimit profesional si një katalizator i rëndësishëm për rritjen e punësimit dhe patjetër edhe reduktimin e mëtejshëm të varfërisë. Paketa e miratuar do të sjellë një rritje të ndjeshme të investimeve në infrastrukturën publike, kulturore dhe sociale të qytetit Shkodrës, siç ka nisur me programin e rilindjes urbane, kur u ndërhy në një sër pikash strategjike për këtë qytet, nga Teatri Migjeni tek ky muze ku jemi sot këtu i fotografisë Marubi, tek stadiumi Loro Buriçi, e me radhë në zonat që shkojnë edhe përtej Bashkisë Shkodrës, përfshirë Malsinë e Madhe, Pukën, Fusharzin apo Bashkinë Vau Dejës. Më tutje kemi marrë edhe një sër vendime tjera që janë vendime që publikohen edhe në faqen e qeverisë, por që nuk kanë të bëjnë me këtë zonë, dhe nesër do të bëjmë prezentimin publik jo vetëm të Shkodrës
turistike për atë programit të zhvillimit, por edhe të programit të zhvillimit të qëndrueshëm të Alpeve. Është një program i cili është ndërtuar me ekspertizë vendase dhe të huaj dhe që do të përbëjë një platformë shumë të rëndësishme për investimet dhe nxitjen e fortë që ne duam të japim zhvillimit të turizmit, të ekonomisë dhe të punësimit në të gjithë zonën, duke i konsideruar edhe Alpet si një nga pikat kyçe të zhvillimit për të arritur objektivat e 4 vjeçarit. Qëndrimi i qeverisë në Shkodër do të vazhdojë gjatë gjithë ditës së nesërme, me një numër të madh aktivitetesh të gjithë ministrave që do të shkojnë në territore të ndryshme, që do të marrin kontakte me administratën qendrore këtu në qark, që do të marrin kontakte me grupet e interesit dhe që do të dëgjojnë me shumë vëmendje opinionet e qytetarëve po ashtu. Faleminderit.